Krahas Shqipërisë që ka hapur shkollat, po ashtu edhe Franca me Danimarkën, rikthejnë nxënësit në bankat e shkollës, por për detaje na informon Greta nga Kupi. Ilir, shumë vende ka nisur lehtësimin e kufizimeve dhe masave anti-Covid, sidomos në vendet e Evropës, ndaj përveç Shqipërisë e cila i ka rikthyer nxënësit e saj në bankat e shkollës, gjithashtu edhe Danimarka i ka rikthyer nxënësit e saj dhe duhet thënë që Franca një ditë më parë, pra gjatë ditës së hënë, bëri të ditur dhe lajmin që nxënësit e saj janë kthyer në shkolla. Duhet thënë që në rastin e Danimarkës janë lejuar edhe përdorimi i disa ambienteve të brëndshme, si kurse janë teatrot, koncertet e brëndshme që bën në ambientet të brëndshme, kinemat, ambientet të brëndshme sportive, por njëkohësisht edhe palestra, të gjitha këto ambiente në fakt kanë kërkuar edhe pasaportën e COVID-19, e cila ka një informacion të detajuar nëse personat e kanë kaluar COVID-in, nëse janë të vaksinuar dhe gjërat e kësaj natyre, por njëkohësisht duhet thënë që të gjitha këto lehtësime të masave anti-COVID që janë ndërmarrë në rastin e Danimarkës do të hynë në fuqi me datë 6 maj. Një informacion i fundit lidhur me procesin e vaksinimit në Evropë vjen nga EMA, Agjencia Evropiane e Barnave, e cila ka treguar se është duke shqyrtuar vaksinën kineze Sinovac, duke treguar që tashmë mund të jap edhe një dritë jeshile pra miratimin e kësaj vaksine për përdorim në vendet e Bashkimit Evropian.